Flamurnoka, deputeti i rithemelimit është paraqitur ditën e sotme sërisht në SPAK, por cilat janë arsyet do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Eni Ferhati për më shumë detaje. Eni, mirëmëngjes. Dhe cilat janë detajet nga paraqitja e zotit Noka në SPAK? Mirëmëngjes, Esmeralda, atëherë deputeti demokrat Flamur Noka është paraqitur për të dytën herë në arkun kohor të një jave në prokurorinë e posaçme, atje ku herën e parë ai u thirr në cilësinë e kallëzuesit për disa padijë që janë depozituar në prokurorinë e posaçme sa i takon zgjedhjeve të 14 majit. Herën e parë zoti Noka u pyet për dy kallëzime në fakt, për atë ndaj kryebashkiakes së Roskovecit, Majlinda Bufi, por edhe mbi kallëzimin që deputetët demokrat kanë depozituar në SPAK mbi aplikacionin Aktivisti, ku sipas tij punonjës e administratës shtetërore janë detyruar në mënyrë kriminale që të jenë pjesë e këtij aplikacioni të jashtëligjshëm. Nga ana tjetër, ditën e sotme kemi arritur të mësojmë që gjithashtu zoti Noka është thirrur për disa kallëzime të tjera që kanë të bëjnë pikërisht me zgjedhjet lokale të 14 majit, ndërto për disa bashki ku sipas këtyre kallëzimeve të depozituara nga Partia Demokratike janë kryer shkelje nga zyrtarë të administratës shtetërore, por edhe funksionarë të tjerë të cilat kanë cënuar lirinë e zgjedhjeve. Por për më tepër, në fakt duhet presim atë çfarë zoti Noka do të deklaroj para oficerëve të byros kontare të hetimit dhe prokurorit të çështjes i cili e ka thirrur, dhe më pas të japim edhe informacionet e tjera se mbi shkallëzime të tjera prokuroria e posaçme po kryen verifikime mbi këto kallëzime apo i ka regjistruar si procedime penale, që do të thotë që SPAK po heton pikërisht mbi këto kallëzime dhe zgjedhjet e 14 majit në disa bashki të ndryshme, por edhe në institucione qendrore të qeverisë.